Shqipëria është gati të shënojë një tjetër moment të rëndësishëm në procesin e negociatave drejt Bashkimit Evropian me mbajtjen këtë të hënë të konferencës së 4 ndërqeveritare në Luksemburg. Tryeza e radhës me Bashkimin Evropian do të çelë zyrtarisht grup kapitullin për tregun e brendshëm, që çon në treg grup kapitujt për të cilët Tirana zyrtare nis bisedimet me Brukselin nga 6 gjithsej. Në tryezë delegacionin shqiptar do ta drejtoj vetë kryeministri Rama, i shoqëruar nga disa ministra dhe zyrtar të tjerë. Para Luksemburgut, kryeministri ishte në Bruksel, ku u prit nga presidenti i Këshillit Evropian Antonio Costa. Sot është ditë e mirë për ne, sepse kemi një tjetër konferencë dhe çelim kapituj të tjerë. Ndërkohë që me presidentin jam shumë mirënjohës për kohën që më ka kushtuar për një bisedë rreth përparimit në këtë proces dhe më pas për samitin e ardhshëm të Komunitetit Politik Evropian, i cili është aktivitet i rëndësishëm në përgjithësi, por ka rëndësi të posaçme në këtë moment. Në përgjithësi, jam i inkurajuar nga këto zhvillime dhe jemi te masë të përkushtuar për të përmbushur të gjitha detyrimet e kalendarit, që është shumë ambicioz për të përmbyllur të gjitha negociatat brenda 2027-s. Presidenti i Këshillit Evropian vlerësoi ecurinë e Shqipërisë dhe shprehu edhe një herë angazhimin e Brukselit që ta ndihmojë Shqipërinë në planin e saj ambicioz. Është inkurajuese të shoh progresin që ka bërë Shqipëria në këtë rrugë. Sot çelim grup kapitullin tjetër dhe ambicia jonë është të çelim edhe të tjerë gjatë këtij viti. Kjo është e rëndësishme për Bashkimin Evropian dhe Shqipërinë, por mendoj se është një shenjë për gjithë rajonin. Se mënyra më e mirë për të garantuar mirëqenien dhe paqen në Ballkanin Perëndimor është Bashkimi Evropian dhe anëtarësimi në të. Prandaj do të vizitoj personalisht rajonin në mes të muajit maj për të rritur bashkëpunimin dhe përpjekjet tona të përbashkëta për të pasur rezultate të mira për anëtarësimin. Në tetor të 2024-s, gjatë kohës që Hungaria mbante presidencën e Bashkimit Evropian, vendi ynë hapi zyrtarisht grup kapitullin e parë dhe më të rëndësishëm, atë të kapitujve themelor, që prekin drejtësinë, administratën dhe shtetin e së drejtës, ndërsa pak javë më pas, më 17 dhjetor, u çel grup kapitulli i marrëdhënieve me jashtë, me bisedimet për politikën e jashtme dhe sigurinë. Me konferencën e 4, sot bëhen 3 grup kapitujt, ndërsa mbeten edhe 3 të tjerë, ai për konkurrueshmërinë, agjendën e gjelbër dhe qëndrueshmërinë.